Mirë se vini në kanalin ton, mos arroni të bëni subscribe dhe të klikoni si përzilës për të marrë njoftimet më të reja. Faleminderit! Përzini banane me ujtë të ngrohtë dhe të humbisni 5 kg në 7 ditë. Tani më shumë se kur, njerëzit përpiqen të gjejnë mënyrat më efektive dhe më të shpejta për të djegur kilogramët e tepërt. Kjo për faktin se ditët me diell kanë trokitur dhe pushimet janë tashmë shumë afër. Një trup perfekt është sigurisht dëshira e të gjithve. Ka disa kombinime ushqimesh të cilat bëjnë mrekulli për shëndetin tuaj dhe ju bëjnë të dukeni perfekt brenda një periudhe shumë të shkurtër kohore. Një kohësisht, a i kishit menduar ndonjëherë se bananet dhe uji ngrohtë munden që të ndihmojnë të keni trupin e ëndrave tuaja? Atëherë, duhet të aprovoni, është koha e duhur për të provuar këtë dyshe fantastike, e cila është përdorur fillimisht nga një japonez me emrin Hitoshi Watanabe, i cili shkroi edhe një libër ku tregoi se humbi 18 kg me ndihmën e kësaj formule. Ky kombinim gjithashtu përshpejton metabolizmin në një mënyrë të çmendur. Ajo që ju duhet të bëni është që të hani të paktën 2 banane në mëngjes dhe të pini një gotë me ujë të ngrohtë. Ushqimet e tjera gjatë ditës mundet t'i zgjidhni vetë, sigurisht mjafton që të jenë të shëndetshme. Shmangni vaktin e darkës dhe zëvendësojeni atë me një banane dhe me një gotë ujë të ngrohtë. Gjatë ditës pini rreth 2 litra ujë. Kjo do t'ju ndihmoj të eliminoni 5 kg në vetëm 7 ditë. Zbulohet çaj i cili eliminon centimetrat nga beli. Receta për dopsi me vetëm 3 përbërës ka nxitur një eufori posaçërisht për shkak që janë të shumët ata të cilët e kanë provuar dhe kanë vetëm një fjalë miradije për këtë kombinim. Të shkëlqyeshëm. Në qoftë se ju dëshironi që të humbisni në pesh, ju duhet që të jeni të kujdesshëm se çfarë hani. Por gjithashtu rëndësi ka që ushqimet tuaja të jenë të barabartë dhe t'i kushtoni dhe vëmendje asaj se çfarë ju pini. Shumë programe të humbjes së peshës janë prezantuar gjatë viteve, shumica prej të cileve përfshin stërvitje të fuqishme, dieta ose një rishikim të plot në stilin e jetesës. Pije të caktuara munden gjithashtu që të jenë shumë të mira për humbjen e peshës. Ja çfarë duhet të pini dhe çfarë duhet të shmangni. Përbërësi që juve do t'ju duhen janë çaj i gjelbër, kanel, vlet dafine, përgatitja, vloni 800 ml ujë, hiqeni nga zjarri, shtoni një shkop kanel, 3 fletë dafine dhe një luk supe plot me çaj të gjelbër. Mbulojeni dhe lëreni atë për 15 minuta të qëndroj, pastaj kullojeni. Përdorimi, kur është fjala për metabolizmin është me rëndësi të dini që koha më e mirë për shpejtimin e ti është herët në mëngjes, me njëherë sa po të zgjoheni. Pra, pini një gotë të këtij çaji në stomakun tuaj të thatë. Gotën tjetër mundet që ta pini më një herë pas mëngjesit, ndërkaq të tretën drejt për drejt para rënjes në gjumë. Me 3 gota çaj në ditë dukshëm, ju do të dobësoheni posaçërisht në pikat kritike të trupit, si për shembull stomakut dhe kofshëve dhe vitheve. Ndërka që rezultatet e para do t'i vëreni vetëm pas 7 ditësh. Ata të cilët e kanë provuar këtë çaj thonë që pas javës së parë kanë arritur që të humbasin mesatarisht rreth 8 cm në bel. Humbisni 5 kg në javë me këtë çaj magjik, ja përbërësi që do t'ju duhen.
Shumë njerëz anë mbarë botës ballafaqohen me problemin e mbipeshës dhe do të bënë një çmos për të hequr qafe kilogramët e tepërt sa më shpejt që të ishte e mundur. Nëse jeni një ndër këta persona të cilët dëshironi stomak të rrafshët dhe bel të hollë, duhet të dini se ky ilaç është fantastik për ju. Ajo çfarë ju duhet të bëni është që të përzieni çajin e shafranit, veç kësaj ka veti antipesmatuese, prandaj mundet ta përdorni atë në përditshmëri. Fjala është se ky çaj ju ndihmon të hiqni dhjamin e tepërt brenda vetëm një jave. Arsyeja se pse ky çaj bën mrekulli dhe është efektiv është për shkak se është teje termogjenik, që do të thotë se e përshpejton metabolizmin dhe djegë dhjamin. Gjithashtu, për të përgatitur këtë çaj, ju duhen këta përbërës: 1 litër ujë, lëngun e një limoni dhe sigurisht gjysmë lugë gjelle, pluhur shafrani, gjysmë lugë pluhur xhenxhefil dhe një çik piper të specit të kuq. Fillimisht vlojeni ujin dhe shtoni më pas përbërësit e tjerë për disa minuta. E largoni nga furra ujin dhe më pas e vini atë për ta përdorur në një filxhan. Çaji preferohet që të konsumohet në mëngjes, në mesditë dhe në mbrëmje. Depozitat e tepërta të yndyrës munden që të dëmtojnë seriozisht shëndetin tuaj të përgjithshëm. Pesha e tepërt munden që të çojë në një presion të lartë të gjakut, diabet, sëmundje të zemrës dhe sigurisht çrregullime të stomakut e të tjerë. Obeziteti është një kërcënim serioz për zemrën, veshkat, mëlçin, gjunjët dhe nyjet. Pesha normale e trupit është një kohësisht shumë thelbësore për një trup të shëndetshëm dhe një mendje të shëndetshme. Nëse ju doni të reduktoni peshën e përgjithshme, atëherë kjo është zgjidhja e duhur për ju. Përbërësit që juve do t'ju duhen për këtë recetë janë 60 g majdanoz, 1 limon, 300 ml ujë. Si përgatitet dhe përdoret? Së pari, ajo çfarë duhet të bëni është që të shtrydhni limonin dhe lëngun, më pas hidheni në një tas. Më pas grini imët majdanozin. Hidheni në lëngun e limonit, po ashtu së bashku me ujin. Përzieni mirë dhe pijeni këtë pije në mëngjes për 5 ditë, më pas bëni 10 ditë pushim. Sigurisht përsëriteni të gjithë procedurën në rast se do ta ndjeni atë të nevojshme. Kjo pije po ashtu arrin që të nxisë metabolizmin tuaj dhe po ashtu procesin e djegjes së dhjamit, siguron energji, vitamina dhe minerale, si edhe eliminon një kohësisht toksinat e tepërta nga trupi juaj. Majdanozi gjithashtu vepron si një diuretik, që do të thotë se eliminon lëngjet e tepërta nga organizmi. Mirë po, duhet të dini se këto receta nuk premtojnë mrekulli, prandaj ju duhet të jeni të kujdesshëm për regjimin tuaj ushqimor dhe sigurisht të kryeni sadopak aktivitet fizik. Mirë po, gjithashtu këto informacione nuk kanë për qëllim të zëvendësojnë ilaçet e përshkruara nga mjeku. Para se ju të provoni këto receta të mjekësisë alternative, ne ju sugjerojmë që të këshilloni më parë me mjekun tuaj. Nëse doni të dëgjoni video tona që ne postojmë çdo ditë, kliko subscribe. Juftojmë gjithashtu të bëni like në video tona nëse i keni dëgjuar dhe pëlqyer ato. Faleminderit që e patë videon ton. Shpërndajeni këtë video në profilin tuaj në mënyrë që të informohen edhe shokët tuaj. Faleminderit.